Grecia. Si vede de voi ne catolim nga mai. Sa po lurët me sukses, një dramë cila është përshtatur mjaft mjeshtrisht nga ana juaj, në interpretimin e tre aktorëve vetëm këtu në teatrin Zinë Isako. Përse zgjodhët këtë vepër që të vinit në skenë dhe çfarë subjekti përcjell, çfarë cila është mesazhi që përcjell kjo dramë? Drama është dramë psikologjike e shkruar mjeshtrisht nga autori Furio Bordon, është autori italian, i cili në thelb trajton atë çka po humbet shoqëria e sotme. Humbet ndjenjën. Drama është juajtur një diamant i dramaturgjisë botërore, pra ka mesazhin dhe përcjell mesazhin e harresës të brezit të tretë nga mosha e re. Po të shikosh sot, është një nga problemet thelbësore në të gjitha familjet, fëmijët harrojnë që dikur prindrit e tyre kanë qenë fëmijë vetë, përfundojnë në një azile gabimisht. Ky është mesazhi që jep. Do me thënë, në qofë se shikojmë një strukturim të brezit të ri, i mungon ndjenja, ndjesia. Ajo e të marurit me iPhone-in, e të marurit me celularin, shkojnë, takojnë gjyshen, edhe janë në botën e tyre.